Ministri për Komunitete dhe Kthim në Qeverinë e Republikës së Kosovës, Nenad Rašić, ka thënë se Serbia e ka njohur de facto Kosovën pas arritjes së marrëveshjes së orit. Ai ka potencuar se nuk e di se si mund të quhet ndryshe përveç njohje de facto, fakti që Serbia ka pranuar të njohë dokumentat e Republikës së Kosovës, shkruan Danas. Nëse kjo nuk është njohje de facto, atëherë nuk e di se çfarë është. Çfarë duhet ndodh tjetër nëse keni integruar gjithçka? Si ka mundësi që ju i njihni dokumentat e krainës suaj jugore? Si quhet nëse jo njohje? Ka thënë Rašić. I pyetur se çfarë mund të bëj Beogradi në lidhje me hyrjen e Republikës së Kosovës në OKB, ai beson se askush nuk do ta pyes Serbin nëse ajo pajtohet me të.